Eduard Josef, profesor në Universitetin e John Hopkins, analizon takimet mes presidentit të Serbis Aleksandr Vučić dhe kryeministrit Edi Rama. Në një intervist për Radio Europa e Lirë, Josef thot se afrimi i kryeministrit Rama me Vučić, jo vetëm që nuk është i shëndetshëm, por si pas ti mund të jeti rrezikshëm. Në fakt, duhet përkujtuar se një Serbi e madhe çon në krijimin e Shqipërisë së madhe dhe anasjelltas. Kjo është një dinamik shumë e rrezikshme dhe ajo po thyhet në Kosovë në lumin i bërë. Tregu ekonomik rajonal është shumë i rëndësishëm për të gjitha vendet, por nuk mund të realizohet pa vlera europiane demokratike. Përkundrazi mund të jeti rrezikshëm, deklaron Josef, mirëpo ndryshe e ka qasjen për Kosovën, pasi thot se kjo e fundit duhet të themelojë asociacionin dhe të kthejë tokën në manastirin e Deçanit, pasi janë vendime që duhen zbatuar. Prishtina mund të propozojë në mënyrë konstruktive se si asociacioni i komunave me shumicë serbe mund të organizohet në harmoni me sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës, por edhe me interesat e serbëve atje. Është shumë e mundur të formohet një asociacion i tillë që nuk do të ishte Republikë Srpska, duke kontribuar kështu në krijimin e besimit. Sipas tij, presidenti serb Aleksandar Vučić e paraqet Serbinë si një partner kyçe në rajon për perëndimin, edhe pse nuk është. Për Serbin, Josef thekson se është faktor destabiliteti. Në fakt është një faktor destabilizues. Nuk mund të jesh partner i perëndimit dhe në të njëjtën kohë të promovosh botën serbe, sepse këto dy gjëra janë të papajtueshme. Nuk mund të jesh një partner perëndimor dhe në të njëjtën kohë të promovosh Xi Jinpingun dhe Vladimir Putinin, duke hyrë në një partneritet strategjik me Kinën dhe Rusin, thekson Josef. Ministri i Brendshëm i Serbisë Aleksandr Vulin e ka nisur vitin me viktimizim, duke thënë se pret që në 2022-shin ndërkombëtarët të rrisin presionin ndaj Serbisë për të njohur Kosovën. Sipas tij, SBA dhe BE do i ushtrojnë presion edhe për të hequr dorë nga partneriteti me Rusinë dhe Kinën. Në një intervistë për Tanjug, Vulin thotë se do t'u kërkohet gjithashtu të ndalojnë së përfaqësuari interesat e komunitetit serb në justifikimin se janë marrëdhënie të brendshme. Këto presione Vulin i lidh me faktin se Serbia po hyn në një vit zgjedhor dhe sipas tij fuqitë mëdha gjithmonë përpiqen ta destabilizojnë Serbinë. Vulin ka komentuar edhe atë që ndodhi disa muaj më parë në veri të Kosovës, duke thënë se Serbia ishte gati për të ndërhyrë ushtarakisht, por pritej vetëm urdhri i presidentit. Gazeta Serbe Nova demaskon presidentin Vučić duke e përballur me gënjeshtrat që ai ka thënë në vitin 2021. Nova thotë se duhen shumë letra të bardha për t'i shkruar të gjitha gënjeshtrat që janë thënë nga presidenti serb vetëm në vitin 2021. Vučić gënjeu për takimin që ai e quajti historik mes tij dhe kryeministrit Edi Rama, duke thënë se ishte hera e parë që dy përfaqësues të shteteve të Shqipërisë dhe Serbisë takohen që nga viti 47. Ish kryeministri Zoran Gjinjić kishte takuar Ilir Meta në vitin 2001, pastaj Vuk Drashkovic si ministri i jashtëm kishte vizituar Shqipërinë dhe ish ministri i jashtëm i Shqipërisë Kastrioti Islami kishte vizituar Beogradin, thot Nova. Një tjetër gënjeshtër e presidentit serb ka qenë deklarata se ai nuk i padit kundërshtarët politik dhe gazetarët, por në fillim të nëntorit 2021, presidenti serb kishte ngritur padit kundër politikanit Bosko Obradović dhe ish kryetarit të Beogradit Dragan Dilas me arsyetimin për prishje të reputacionit të tij me komentet e tyre në media. Vučić kishte komentuar si të pamundur edhe mundësinë që dikush në Serbi të deklaronte se Republika Serbe e Bosnjës dhe Serbia do të bashkohen, por duket se ka ignoruar deklaratën e varësit të tij Aleksandr Vulin, i cili foli për bashkimin e të gjithë serbëve në një shtetë. Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanolli ka marrë vendimin për ndalimin e prodhimit të kriptovalutave në Kosovë. Rizvanolli thotë se këtë vendim e ka marrë me rekomandimet e Komitetit Teknik për masat e emergjencës në furnizimin e energjisë. Rizvanolli deklaron se institucionet e rendit do të ndalojnë prodhimin e kriptovalutave në vendodhjet e identifikuara ku bëhet prodhimi i tyre. Sipas asaj, këto masa kanë për qëllim trajtimin e çdo mungese të papritur ose afatgjatë të kapacitetit prodhues energjetik, transmetimit apo të shpërndarjes së energjisë në mënyrë që të kalohet kriza e energjisë pa rënduar më tej qytetarët. Krerët e komunave në Kosovë i kërkojnë qeverisë qendrore t'i trajtojë në mënyrë të barabartë e të mos i orientojë investimet vetëm aty ku drejtohen vetvendosje. Trajtimi i ujrave të zeza, shtrirja e rrjetit ujësjellësit, investimet në infrastrukturë janë disa nga projektet që kërkojnë mbështetje më të madhe nga ana e qeverisë. Kryetari i Asociacionit të Komunave të Kosovës Azan Ibrahimi thotë se komunat duhet të trajtohen të gjitha në mënyrë të njëjtë dhe jo të shikohen në bazë të përkatësisë politike. Sipas tij, përkraja e nivelit lokal nga ana e qeverisë është e rëndësishme për realizimin e shumë projekteve prej të cilave përfitojnë qytetarët. Pikat kufitare të Kosovës vazhdojnë të përballen me radhë kilometrike dhe fluks të shtuar. Situata më kaotike paraqitet në Merdar dhe Dheu i Bardh, ndërsa në Brnjak, Vërmic, Hani e Lezit dhe Jarinj. Situata është disi më e lehtësuar, e gjitha për shkak të kthimit të emigrantëve në vendet e tyre të punës pasi kaluan festat e fundvitit në Kosovë. Festat e fundvitit po reflektohen në bilancin e pandemisë në Kosovë. Gjatë 24 orëve të fundit regjistrohet një situatë shqetësuese me 108 raste të reja me COVID-19, por fatmirësisht asnjë viktim. Numri total i rasteve aktive në të gjithë vendin ka shkuar në 637. Ndërkohë, deri më tani në Kosovë numërohen 17 të infektuar me variantin e ri Omicron.
Policia e Kosovës ka nisur hetimet për një ngjarje të dyshimt. Një person është dërguar pa shenja jetë në spitalin e Prizrenit, por më pas me urdhër të prokurorit, trupi i pajetës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Bëhet fjalë për një mashkull, por ende nuk ka detaje më shumë mbi identitetin dhe moshën e tij. Aq më pak për rrethanat e vdekjes që nga autoritetet hetimore po cilësohet e dyshimt. Drejtoria e bujqësisë dhe pylltarisë në komunën e Ferizajt ka vendosur që të gjithë sasinë e druve të konfiskuara gjatë vitit 2021 t'ia shpërndajë familjeve në nevojë. Janë gjithsej 130 metra kub dru të konfiskuara gjatë vitit 2021, por shqetësuese për qytetarët dhe shoqërinë civile në Ferizaj, mbetet çështja e dëmtimit të pyjeve publike në masë të madhe, megjithse disa herë është kërkuar që të zhvillohen projekte më të avancuara për mbrojtjen e pyjeve. Florent Muslija ndryshon skuadër, por jo kampionat. Sulmuesi i Kosovës ka firmosur një kontrat me ekipin e Paderbornit. 23-vjeçari mbylli kontratën me Hanoverin dhe sot është prezantuar te skuadra tjetër gjermane. Lajmi është konfirmuar nga vetë skuadra e Paderbornit përmes një postimi në faqen zyrtare. Në pjesën e parë të sezonit me Hanoverin, Muslija luajti 13 ndeshje dhe shënoi një gol.